Policia e shtetit vjen të gjithë vendin zbatimin të tyrave të përcaktuar në planin në masa për e masave për parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale, kapjen e personave në kërkim, personave që mbajnë armë pa leje, atyre me tendencë në krime të kundër personit, atyre që shpërndajnë apo trafikojnë lëndë narkotike. Gjatë të fundit janë sekuestruar tre armë zjarri, 2 pistoletë dhe një kalashnikov, rreth 10 kg lë narkotik kanabisativa, ativa, dy armë të ftohtë dhe një armë gjahu, si dhe janë ushtruar dhjetra kontrole lokale, banesa mbi ndryshme dhe vend dyshuar për fshjetë se nevojë të kundërshtme apo përdorim të lëndëve narkotike, si rezultat janë kapur dhe vënë pranga dy persona me precedent kriminal në fushën e krimit ndaj personit. Të gjatë kolonit Marmzari janë goditur tre raste në fushën e narkotikëve, ndërsa gjithë vendin gjatë 24 orëve të fundit janë vënë pranga 23 shtetës për vepra të ndryshme penale, gjashtë janë penalisht dhe pesë të janë shpallur në kërkim. Operacioni vjen me angazhimin të gjithë drejtorive vendore të policisë, forcës së posaçme Shqiponia, FNSH Renea, drejtorisë së forcës të posaçme operacionale në policinë e shtetit dhe strukturave të policisë kufitare.